Nilan. Plak rëpsi, mërë, pse kam ditë se ishte kaq rëpsi, mërë. Ta pse është më mirë se të ka pagu pushimet më shejtan në Turqia dhe të bëj të fladit koshet me lekët e samit. E sirët ati edhe ka rrotën vetër. Alex, ti sirët edhe ty o bish. A e nëgjëvo Alex, ti sirët edhe ty o bish. No, Alexën pse është o shejtan. Ku e keni? Të shku në lagjërët. Për ju që doni më folni, Nini ja u tregon lokacionin. Rëp të shtëpis, kusha mas samit, kusha mron samit, ja u shirët edhe ju rëp. Ka këtë plak i keq rëp, llollë e rrët kar është të na. Rëp të shtëpis, llollë e rrët kar është të na përmen rëp. O bro, kjo hera parë e fundit unë që hi në live. Pse mendoni ju se s'ka as fëmijë as një sen ajo bisht? Plak rëpsi mërë, pse kam ditë se ishte kaq rëpsi mërë. Valla, mos tash puna këtij shejtanit re, ky vërtet arrisht rruga verse, rrugët e Londrës i kena kalu gjithë, e kam kuptu. Po problemi i këtij ky hala se di se rrafesh, a di, shite se di ky. Se a kanë gjithmonë me shokim aty vërdall, me vllazën, me kushin, a di edhe a di. Po bravo Mili, bravo. Pas ke bo diss fort. Pas ke bo diss fort. Ja sirët ati edhe ka rrotën vetër. Alex, ti sirët Po po, e pas ka shaj marrë, e pas ka marrë. Këtë ka po konkurrencë me Viktorin. Kush po shoh më shumë? Ore, në gjëni pak në mendi, ta thënë një gjanë. Me punë e samit që edhe unë e kam marrë seriozisht punë e samit, edhe kam kujtu sakt si m'vje, edhe ndoshta edhe kam nejtë shut gjatë gjithë natës për samin. Unë me që kam kuptu në samin, e vlla, sami nuk është për marrë seriozisht, e vlla. A do në me thënë të vërtetën, pse sa më marrë seriozisht? Nuk ka më marrë seriozisht, e vlla, sa e ky e pas ka i farë moshë, vlla. A di, ky edhe tallet, e vlla. A kam të bo shaka, o vlla, ta thot, me, të ka shef me marrë audiencë, ka shef me të pasit vogël, e kam kuptu me çka kom pa në ta. Edhe nuk, mu ne kam shajtë, se kisha shajtë kur unë e shava se më cënoj në shpirt, vlla, dha të gjenazën, këne, ne për shtë e shava unë, vlla, se e pa ta ftyrë për ftyrë. Po që dalë në thot, ja kam pagu banditit pushimet, të mashtrojnë, unë nuk dal me e shajtë me robo bish. A di. Nuk dal me ja shajtë robo për qatë fjallë, bish. Edhe, o mil, kom njëse kërko dhe falje ti. Mos dil mrapa në live e thuj se bando jami nuk ka dal kur shtu ka thot, oh, më fal. Bando edhe kur kon gabim të qirëp, të qirëp, mama, që du pra 900 veta unë e pjedh dhe motrën me ma ullë ftyrën, jo. E kom ba gabimin, pres plumin edhe rri këtu. Ama ti mil, nëse je gang, mos del me thonë më fal, se unë nxitova. Mos u nxito se burrat, gangsterat nuk nxitohen. Se të kom ngju 2-3 herë. O Dibër, më falni. O në 17, më fal. Se nuk e dita se kush je. Po mos po del prapë po thuhet për këtë tjetër, më fal se unë nxitova. E kam kuptu se nuk je gang. Nuk je gang, mos kërko falje. Mos kërko falje, se të kam gju 2-3 herë ka thua më fal. Më fal, ka lutesh pranimi i vetave, më fal. Kupto? Që kjo dallimi mes meti, se ti je gango, po je gango si kërko dhe falje. Ti je gango që kërko dhe falje. Dhe le thu më fal. Kështu po, më fal me të madhe, me e pa krejt. Se të marrën privat e të thojnë, dile kërko falje shpejt. Shpejt. E del të thua më fal një njerë se unë nxitova. Po që mos shaje me kërku falje mrapa, bish. A kupto, më më shaje rri gango thyem të blagja shit postkodin. A mos shaje me dalë nesër me thonë falëm, se na ke mërzit tani. Mos rrka shaje me dalë nesër me thonë fal, se po të shohim ka kërko falje, ha? Se ku jena, 1000 veta, se po të shohim ka maj që dhe fjalë. Deri në fund. Deri në fund. Se burrë si janë burrë, ka sha ma fjalën deri në fund të bish. A kupto? Ore, po mos shaj pra mër. Banda thot edhe kërkim falje është burrë. Jo, ki po pse po sha mër kur? Me që e di që nuk e ma do të qatë shame mos e shaj tjetër në bish. Mos e shaj. Mos del mos e shaj e vlla. Mos u shët në pesh si burrë mrapa del e kërko falje, si del, del ma kurv. Del ma kurv, po them. Për zotin del ma kurv. Nuk ju rraj, për kokë familjes del ma kurv. Po jo më jesh sha jo, më fal, e, e ke bon gabimin, merrem privat, më fal në privat o bish. E thu në privat, o shok, më fal, po të falin privat, të fali. Ai se të thot, futu në live, e kërkon faljen në live, on ka të guc pak, ta shka është të kushën. Rob të motra. Unë është ta bler të në privat, e, e fali. A e më të? E falin privat. Edhe ti e ke falë Aleksin se të ka shajt. O vlla, mu kur nuk më ka shajt Aleksi? Kur një ti shajt nuk më ka. Se unë e njihna me qëta njerëz, o bish. Kena njerëz për mes. Unë nuk jem nxitu kur më do. Ndoshta e kom, e kom, e kom ngacmu, e kom ullu, ne, po ama nuk e shej vetën me, me, me e shajt. Dhe sta me e bon vetën me e shajt, unë e kisha shajt. E kam kuptu, mos u bëni budallë, nuk e di sa sa vigjilent është banda, apo se keni kuptuar alo ju, se ku ta kuptoni ju që çfarë vigjilencë ka bandaja, mbrapa ka thonë jo rob më pjedh banda ja. Saktë, se unë ndoshta i duna si budall juve. Unë nuk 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 më shkon mua gjë poshtë unë, o budallaj. Harrojni atë muhabet. Qa është ajo shaje, dile kërko falje mrapa. Qa është ajo, po ti e kur? Ti e kur? Shnetin. Kur vje kur dile këthu më falë, po mërje kokra kurvës. Pik. Se nuk kërkohet falje, da. Unë me kom, edhe në qoftë se jam nxitu me dikoj, kom thonë në bish, çdo puna, me ma ul hundën, unë e me Aronin për çdo punë më ngatru, o vlla, me Aronin, si me Aronin, që të Aronin, se ishin për çdo punë më ngatru, se ma ka thonë një fjalë se si çdesh ma thonë. Ma thaj fjalë ta e ke shajt në live, ta dele kërko falje në live, edhe, edhe unë qatë u mërzit, ja thash po ti e pa ta shajt gjithë qysh, e pa ta shajt në privat e shajt në live. E pa thëmë, ti unë tash i djalë mërturi, ti aty, në të dy për njënë, do me mul tash ti mu, nuk bëhet e ja shif sharë. Po unë se uli njëri, unë tham, me pas i shok i njëri, si e ke shajt në secili për jush, tash më marrë telefon me pas shajt njëri tem. E më thonë, o bandit, e bona gabimin, o vlla, ke shok, e ke disha, A diskutoj me rregull këtë muhabet, unë i thom atij fal o vlla. A jam kupto? Fale thom o vlla. Me të thënë ai ty e po dile kërko falje si skllav në live i thom jo o bish, fale shnu. Ku jena nuk jena shenjë, po të përmendi më mrapa aty vlla i thom vazhdo. S'ka më punë me ty. Di një rregull aty. Po që shumë gango je, Emil, po do të shohim apo kërko falje. Do të shohim. Për zotin, për Aleksin ka bo gabim, si e ka shajt. Për zotin, pra me Aleksin pas ka bo gabim, si e ka shajt Aleksin, se Aleksi ka mbrojt Aleksi, sinqerisht, Aleks Visha i ka mbrojt këta të HB-s. Gjithmonë live ka fol mirë për ta, ka fol mirë për vllajën e vet, i ka respektu gjithmonë. Të në qarri e lash i dynë, më duket. Toni ja u pas ka pru ngush, më duket të në qarri. I pas ka për plas diku që shnu. I tha i dita e një të në qarrin, i tha, i tha nuk e njoh, tha. I tha një një ditë në live, tha, kush e të në qarri, mi nuk e njoh, tha, kush e Toni. Respekt e tonë, se më duket je këtu të live të më pa. Respekt e brothers. Nuk e njoh, tha. Po bro, qa bone? Mirë, qa bone ti? Po kalon. Mirë. Qysh be bro, po besa blertu një tapet, a dhe që të shonaj? E në shajta patre, qa ka? Po që mos e pranoj live o bro me jetë me të. Ja, e thash fjalën e detyrimit, marova punë me to. Po e shë nesër që të shonë apet o bro. Respekte patre, se është shumë hupje kohë me folën për bletorin. Shive gjithë ky djalë këtu, me gjithë këto ylla, ka folën për bletorin, edhe para 800 veta, 850 veta, tash gjatë thonë, Karim, pjell vazhdoj banda, ja thonë. Hajde ikim. I thonë njëri tjetrit hajde ikum, po patriot. Kur të përmendsh emrin e blertorit, këta fillojnë e ikun. Ikun nga live Dalin ikun diku tjetër. Se e ka përmendë me Turina njerëz pa vlerë. Ikun këta vlla. Për zotin ikun. Ikun këta. Sa të përmend shush në emra këta pap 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 live-in edhe ikun vlla. Ta garantojnë me jetë. Ora për kokë familjes ikun. Mos përmend shumë emrash. Rri, ikem, ja vazhdun, vazhdun shok, vazhdun. Ikem pasha besën tonë. Qarkullu, hajde ikum çuna se vazhdoj muhabeti i Blertonit. Uh, Toni ka ngre për zinxhi, për zinxhiri këto E di ku? Hmm. Komshia. Komshia. Ja di. Se mos se. S'ke zën, o hut. Kam zën, që s'kam zën. Si shit e rëp. Tropiani bia që e tërmi zëveti e zvis. O vlla, nuk nuk e njoh shumë Tonin, as nuk e njoh, po Toni është lig tjetër vlla me këta. Këta janë rrugaçë, bish Toni është djalë që duhet mu myt me to me ta, se dallohet ai. Nuk o djalë interneti, ai as gang gang me thikë në brez. Ai mu gatru me çiftin e Tonit, vlla, duhet me marr pushkën dhe mu vra. E më kupton? Kështu që mos gatroni karën me dallarin tani, mos ja shini motrin. Nuk është Vince HB gang gang. Në sërdile me shpejtësi, nuk është Toni, nuk ka lidhje me çdo gjë na bish. Folim realitetin. Është lig tjetër. Dhe më thonë, nuk kanë lidhje ata me ata. Është çik ma sipër si ata. Fali realitetin që unë mos u bëni legena. Ore, HB the best. HB the best, se shko ti te klabi, pi 3-4 gota e bythshirë muti, edhe del ka nga Hood Life dyshi, edhe qoshe këse si bythshirë ti. E, duket vetja gangster ty. Aty, kelloshi i laprakës ti të shifsha kurvën, bjen 100.000 lek, ti i ikte Magic Forit, del Hood Life dyshi ty, edhe bjen syti. Dhe me gang kelli një kush në Londër, si të rrajnë, rrënë shpi bari aty, thot, i na ka bojmë namin, edhe HB the best. E kam kuptuar kurvë, në gjamurë. Në gjami fjalë të bësqyrë, se fjalët mia duhet me pas shumë mend me kuptu çfarë të mund ty. Në gjamurë, o kurvë, le HB the best. Pësqyrë. Më na tregoni vetë kush është the best edhe kush është kush është i fortë dhe kush është i urtë. Legend. Kush e ja? Kush e ja? Kush e ja nga shpia bajt? Jena gang. Sa ziliki, o patriot. Për sha me pas zili, mu, bu? Për sha, okej, më thuj, vlla, për sha me pas zili, vlla, ma thuj mu, ti pse ko me pas në zili, më, të thonë kësha zemrën, për sha, ma thuj mu, qa zili ko me pas ndaj tyne? Go, bando, go, my brother. Qa zili ko me pas në ta, më thuj. Po më lejnë natë se i keni ban gogola, o vlla. Mos i bëni njerëz gogola, o vlla. Thu janë reper i mirë edhe janë djelë të mirë. A unë do. Shada janë ata, nuk mos, mos i bo gogola, wow. Shia rap, se na e njojmë shumë mirë, e njojmë tanë, o vlla. E njojmë tanë, o vlla. Thuj, kanë muzikën e mirë, janë djelë mirë, shnetin, shikesh, për mafioza nuk janë një mafioza, patriot. Për mu nuk janë mafioza, shok. Edhe unë me m'pyt mua janë mafioza, unë me ja dhon juve mendim, a m'besoni, a s'më nuk e di, nuk janë mafioza, vëlla. Shnetin. Shikesh, kam ju thonë, le. Jeni ju 15 vjeçar atër, o, si bëshit në atë kohë, oh, Noizy, oh, TR, oh, Bad Boy for Life, oh, TBA, tu shkaravit në trup, tu shku tu rrajt e shkolla. Ju jeni shtarë, shejtana se, unë zip se kjo këthe përgjigje ish juve. Ju jeni ata si i shkuni këto komente e ignorante. Ato kot. O TR, Bad Boy, Shia Në kush ka ardhë? Po ma tjeta. Dhe kush ka ardhë? E ku je patriot? Ku se kam rënë në telefon që dash patriot. Ha? Kam rënë në telefon që dash. Po pse, s'ke pas telefon, a? Jo, s'maj telefon. Kam prit me ra njani në gjumë, jam marrë telefonin, mu fut. Po ku je si je mërzit më duket me mua, çka ke? Mërzit ama më ti, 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 ti kom patriot me zemër. Çka ke si je mërzit me mua? Unë, unë se mërzit më ti jo. Po, të kam bërë se si e kanë mu aktive nuk... Si e kanë në vete, ja, se unë e di kur jeti në vete. Unë s'po, s'jam aktiv o kaqë, unë jam aktiv vetëm natën. A thuj e ka irritu të Samit, rëtë? Kuj? Samit. Për shka Samit me YouTube? Samit u ka më mrapa. Jo më rëtë. Po, rëtë. A i likot. A thuj e ka irritu të Samit, o patriot? Ne... Ja, patriot, si të në Patriot, po shpoj të rapoj, patriot, mos me të dritë shëpiku për kollaj, rëtë. Jo veç Allah të nësi tu në ku jo patriot po. Kështu thonë tonë o patriot rëtë të motra. Kështu thonë tonë na, i vetëm zotit i pashim ra në dorë, nuk i thu ta kuje. Na, na i shim rëtë milenit e, e mirë, mirë, mrapa kamera si të fiket kamera. E mendojmë tri herë atë fjalën. Do më thonë pas kam frikë, no? Ora, frikë kena unë ti për kokë familje, se frikë për Po veç Allah i drët. Po, unë s'kam ndaj gjo me ta, burra. Për frikë ka njëri, si s'pas ke frikë ti, s'ke frikë ti si jena bashkë, në pratë do majtë se po ta fusit shtymjen, po të hedhe prej pallati. Gjë s'ka bën vaki, mo edhe parashut me vetë, jona. Unë nuk të rri ty, unë. Me qenë bashkë nga tretun tutën aty. Rri pak si më cep, rri pak të shkalla, si të di se se më shet dot ti diku. Unë ja frikë, o patriot, që ja frikë. Po Se na ka jam jam me veti, bro. Po ma një po rrinë që të sep, se s'ka ku më më ka, po të në kam prapë mundësi me pështuar. Sa ja frikë, o lo, në shtë të majtë. Zë frikë. Se si ka thënë me ban shurën tesha prej frike. Se që ashtu në ku kush të bënë? Qa frikë më doj, ku ti jesh lagje tonë për ditë më gjia, di se ka din kush he, kush dele, qa bëhet, ku i njef edhe polic i njef, ku dalin e hin. Qa frikë më patriot, po leni e, leni këta intriga, patriot edhe e di ka do më mbojnë intriga me Lucianën, mu se Lucianën e kam shok. Po ka, ka takoj Lucianën ai e edhe Ili, shto po ta shef me di që ajo, pse ka pat me dosje ai të ngel në dorë ai Luciani. e, Okej, po me të pas marrë shifti Julian si nëna e të vrasë me pagesë në telefon. Me të thonë, S'kom telefon më patriot me marr. të shoh fjala e, thot 10 ditë ke kohë. Ai li koft, Allahu Akbar. Na se kaz. S'ka mo. O patriot. Vjet thot, Jo, jo mos si vetë apo s'po kam që me fol do mua. vjet, e në sa të bën shifti ati, vjet, vjet kap, thot, a jeti banditi? Ta shetar me thot, a jeti banditi? Ti thuj, jo, jo, thot, se jam në 17, ai thuti. Thot, ani, se s'kam punë me ty, kam me banditin, thot, e ta hapim krye. Bum. No problem o kaz. Me të vrallë të si. O patriot, e kam i farë mushe. I kena bo do gjona në këtë jetë, edhe tash ta kam thonë dhe atë ditë. Inshallah, i ngeli dikujt në dorë, nëse lajm naj me katë, se i kena bo do gjona se s'duhet. Ka bëj shaka se ti di se të du fort, vëlla. Edhe pasha Kurani, qyre, unë nuk i kam qef intrigat, ma, ma të bacalokin, unë s'kam pas naj gja, por unë qoftë se ja kam a, ofendu naj shok, i kërkoj falje atij unë se nuk i tutna kuj për që po them, a di që ai e ka një farë moshë, e ka moshën e babës tem o burr. A ti mor vesh unë tash me bo intrigë, unë s'i kam bo gja, a, për të tanë shok e tij, unë i kërkoj falje përveç njani. Minin, përveç Minit, unë nuk e kërkoj falje, se Mini më ka rënë në qafë, edhe Baca Lokit unë s'i kam bo gjo, ndorë Kush, pas kush? Baca Loki me bo në gjo me mu. Rob të shpisë, s'po di çka me thonë, pa të Familje, valla, s'm ka të kuptojmë. Ha? Familje ka thu. Qa mili, më? Ku i the përveç shokëve të tij? Përveç njoni ti, Mini, Mini, është një Mini, Rati, Rat, Min, Min, Mini. Klevio. Jo ma Klevion, se s'kam gjo me Klevion. Ai Me Mini, ko, ai vlla? Mini. Ai tjetri, ai tjetri, ai Mini. Ma ato kena punë na. Ma është një lloj shok tjetër, se ai na ka prej mbesë, rob, se na jena të vështirë motrën pjot prej ka jena na. Me Gucin. S'di gjo, no comment o kaz, po me Minin, ja kena ngjitë emrin me, ai, jo Mini, po s'di shmu ta thonë që, Rat o kaz, R-A-T. Aha. Ha, bravo, ja, ja ku ka komentu ky, El, El Hambrodios, bravo. Ro, ro pro patriota, do të thonë gjë. Mm. Me sa kom pa në qatë djalë të motra kthe pushkën si le në elë pra. Po patriot e kom kthy shush long time ago, o patriot unë. Nuk shet burnin mut. Jo, jo, s'du, s'du burni, o do, unë du... Qa pra, shë ka thua pra. O kaz, we raise different over here, kaz. Po më rënë Jena qohë, po më rënë patriot, tjera, po me shpërzhitur të që se s'më ka një me O formë. kaz, pa leja o patriot, o se të kam dalë, zoti shqipsha motrën, të kam dalë amena, kam dalë këmena, kam dalë të bon luftë me të pa njeri për ty, më shqipsha motrën. Kush ka një jetë mër? Me dalë mu që aty të mshit vitin herë miqve të mi të mra mu në befasi, a e talli karin, a? A e din unë se jam luan çdo rrugë rob të motrën dhe kam blue tick në rrugë mu shqipshin rob. Mu shkërdhepshin rob me të një farë numrash. Se kanë zesh me patriot. Po jo patriot, po se të na jeton një leni leni, e din mirë se çka ty bë. Edhe me dash mi prek si ku ha, kisha prek ka dit. Nuk kam qef me pagu, kam qef me prek vet. Gjë pak tani, kur vin puna, ora mu nuk më hak kari. A kupto? A i bjet ti, a a e vret ti, a sa do me bën, e kam kupto? Ja, ja, me vra, nuk e ka meritu për me vra. U, unë po të them, unë po të them sa mendoj, e di, push mund nuk qitet. Sa e vërtet. Se ai nuk është mirë me të kraj, se dim shumë mirë, e di, unë e di, ti e di. Ajo djali keq o burr, djalë pisanjoz. Dim tan Shqipënia sa i ka probleme me trunin bish. E me djalë që ka për kokë familjes ta kisha ditë si janë në qatë grad, kur s'isha marrë me ta. Po ti e pa va dit mo burr, vet. O vlla, unë tani ka ta Nuk them po, po respekt o patriot, ti mos u nxës se tash i kena i me bë muhabet. Nuk kanë nxëna me ty, o patriot, se s'kam gjë me ty, se me, me pas gjë me ty, s'fut ashtu llaga llaga, dalim ndryshe. Po, pra. Vetëm vlerë për respekt që tu jam nxë, më ka tjetër o patriot, tash ti mos e merr me spon. Se unë ty ty të kom temin, mos ja shirop edhe ti tash. Unë unë jam me ty, o doj, mos ja shima motrën. Po, Edhe pra. thuj ati se më ki shok, thuj, jo, jo, rob, gati, rob të motrat në çdo lloj aspekti. You get me, kaz? Bëjmë muhabet. Unë jam letër e di, o kaz, mos u merr me letër djegë, se kam me ty, jo. Ta nuk Unë mos u merrni me letër djegë, më o patriot, se për përzhiteni. Ta nuk E rob kuptojnë, shtëpi. o patriot, ta nuk kuptojnë, kuptojnë se kanë bë mu presion tjere. Po qa me të bo më presion më ty, më, më, mos ja shi më, rob, po du, E, kam të udhë bo shumë ty presion. presion ka i bëj vetës. What the fuck, man? Po pra, po, mo- mos u nxito me ta se këtu jena në internet e nuk morën vesh ta patriot. Aha, aha, jo mos s'kam gjë me ty, më, mos ja shi më, rob. Shpjego më mirë, shpjego më Ti je figura tropojës si dash, me rob shtëpie, ti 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 më fol për këtë tropojon të mirë, ti duhet me mbyll do gjona me me do njerëz pse s'o mirë, po unë jam me ty. Ti që kesh në 17, x e po dal se ja shpifa njonit, ë, për se ja ka lëp sa më mirë. Mos Me u prek, mos u prek prej njonit ti, se këtu janë 1100 veta vëlla. Po nuk më intereson apo ti e di që jam djalë me sedër o burr, ngeli në dorë për një sekondë, Se ti pyesim, vetëm për një se sekondë. ti se ti pyesim 1100 veta, a me ik në 17 mes me ik. Në thashin ton dil dil shi motrën. Direkt sekonda, xhiro. Po sekonda dil. Psst. Qarkullo. Shefi qa thonë për ty 1100 veta, kapi. Një thot po, një thot jo. Po kush, ku e ma shumë, ku je ma shumë, ku, ku ka rre numri ma shumë, te poja apo te joja? Ku di gjë, po sa, sa di. jo. Nuk thonë rre, vlla. Rre ka thonë ma shumë. Kështu që ti mos i zhgënje këta se thonë rre, për me ik ça thonë ik. Je mo patriot, me kanë ka merren këta me dita me rob shpije s'flenë gjumë natën. Nuk dojnë trimni këta pate, nuk dojnë lufta, këta janë njerëz të zotit. A, a të shi, sha, sha lloj fame ka që ky patriot jot, më vdek shërëp, nuk e di. Ik, ka dënë me qitë me zërë që tash o patriot vdek shërëp. Ik, thonë, zhduku. Ik, në 17, ik. Ma heq patriotin, ore. O, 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 shejtana, sa i mirë, pa... O, majmuna. Iku sakta, jo, vlla. O, vlla, po ktheu. Ktheu ore se bajnë shaka, dul krejt nga live-i më vdekshëm. Ktheu edhe ere, mos ja shqirot. Sha marre live-in, ore. Qa more live-in ore, ka shko ti ore. Ktheu ore. Ka i Di qa më thonë, o burë, o kazë, më së mi kujë, se.